25 vite miqësimes Shqipërisë dhe Kuvajtit u kurorëzuan sot me një tjetër deklaratë mirënjohje. Ministri i Mirëqenies Sociale Edirnis Blendi Klozi gjatë pritjes zyrtare të shkëlqesisë Mohamed Nasar Abdullah Al-Jabri, ministri i VKF-ve, çështjeve të kulteve dhe ministri i punëve bashkiake të Kuvajtit, u shpreh se kontributi i qeverisë kuvajtiane në vendin tonë për të varfrit e më të varfrëve është një kontribut që përmirëson dhe paktin social që institucioni që ai drejton kanë nënshkruar me qytetarët. Në kuadër të 25 vjetorit të bashkëpunimit ndërmjet dy vendeve tona, vizita e ministrit kuvajtian të VKF-ve dhe të mbështetjes për shoqatat ndryshme humanitare në vendin tonë dhe të komunitetit musliman në Kuvajt ishte një shprehje e qartë e bashkëpunimit të vazhdueshëm që kemi ndërmjet dy qeverive tona. Projekte konkrete nga nesër ne do të kemi inaugurimin e një qendre multifunksionale për trajnimin profesional. Mes dy ministrave u fol për projektet e përbashkëta mes dy shteteve ku përpos hapjes dhe ndihmës së qendrave për njerëzit në nevojë. Qeveria e Kuvajtit po mbështet edhe fuqizimin e arsimit profesional në vend. Puna që kanë ushtruar këto fondacione dhe vazhdojnë të ushtrojnë gjatë këtyre 25 viteve, qofshin ato fondacione bamirsa ose civile, ajo thjesht është rezultat i dashurisë së popullit kuvajtian. Si të mos ishin këto bazat, atëherë nuk do të ishte zgjedhur shteti Kuvajtit para disa vitesh si qendra e globalizmit humanitar. Sot diskutuam me shkëlqesinë e tij disa çështje shumë të rëndësishme që janë të interesit të dy popujve tan dhe jemi të interesuar që këto investime të fillojnë sa më shpejt, qofshin në fushën e arsimit ose dhe në fusha të tjera, siç dhe kujtuam më parë edhe në fushën arsim profesional, njëkohësisht edhe në bashkëpunimin në investime të ndryshme dhe atë të humanitar. Mbështetja për qendrat e formimit profesional, kualifikimi punonjësve për tregun e punës të dyja vendeve, mundësia e financimit të hapjes së një shkolle turizmi nga qeveria Kuvajtit ishin teme diskutimi të dy ministrave dhe delegacioneve shoqëruese.